Ju flisni që integrimi është në rrezik. Mund të shtyhet të jashtëzakonshëm. Vizat rrezikojnë të kthehen. Absolutisht. Zgjedhje me Edi Rama nuk bëhen. Absolutisht. M'falni minutë, vetëm një gjë. Unë ka kohë që i përsëris këto deklarata. Unë po të hap Facebook-un tim të gjejt në vitin 2015 deklarata, duke thënë se me këto bllokohet integrimi. Dhe me drejtësi, po, që nuk po jep drejtësi. Ja, absolutisht. Çfarë duhet bëjë opozita? Opozita dhe shqiptarët. Këtu opozita dhe shqiptarët duhet të shpëtojnë këtë vend një minutë më. Opozita duhet bëjë atë që bëri në Bolivi, atë që bëri në Armeni, atë që bëri në Bukuresht, atë që bëri në të gjitha këto vende ku e këshliroi vendin që asnjëri prej tyre s'ka asojshin me Tiranën. Po, një gjë ka, Edi Rama ja mbathi pari, kur populli të ngrihet, po ngrihet për shtetin ligjor, po ngrihet kundër krimit. Mos harro se sot në Burgje, më falë të luteme, janë 5200 shqiptarë, dhe jam i sigur që kanë kryer vepra penale. Po cili është morali? Po asnjëri prej tyre s'është serial killer. Zoti Berisha, duhet ta udhëheqë opozita popullin, apo duhet ta udhëheqë opozita popullin, apo e kundërta? Tani, ke bërë një pyetje shumë interesante. Në situata të caktuara, ndodh që edhe një opozita duhet udhëheqë, pa diskutim këtu, por edhe populli duhet të ketë një vetdije të plotë se në qofë se nuk ngrihet në një protest të qëndrushme gjën fitore. Gjatë 2019-ës kishin disa proteste. Jo, ishin periodika, ato nuk ishin qëndrushme. Ishin periodika. Ju sugjeroni që të ketë protesta të pandalshme? Absolutisht. Një lloj vetëm protestat e pandalshme. Shikoj ç'ndodhi në Armeni, çfarë ndodhi në Bolivi, Rumani dhe me radhë, mos t'i kapim këto vende. Protestat e vazhdueshme janë kyçi i fitores. Në qoftë se shqiptarët duhen të fitojnë, urdhë? Paqësorë duhen të jetë protestat? Protestat paqësorë, sigurisht me një shkallë mos bindje civile, por paqësorë. Paqësorë pa diskutim. Ja, nuk mund të them, nuk janë të gjitha ato që përmenda unë kanë qenë paqësorë. Të gjitha këto vende i kanë patur paqësorë. Sepse shpeshherë keni folur edhe për mosbindje civile, prandaj nuk është. Mosbindja civile është për shembull mos me lëshuar sheshin. Kjo është mosbindje civile. Pra ju sugjeroni që sot shqiptarët bashkë me opozitën të mos lëshojnë sheshin? Unë sugjeroj, unë them që çdo ditë që shkon është e vonuar. Dhe shqiptarët nuk duhet të bien të pranojnë ti marr dëshpërimi përpara. Edi Rama është një armik i egër. Nuk e, unë e kam thënë me kokte, po tani që hoqi maskën dhe doli një tradhtar, kreu akte tradhtis lart ndaj Kosovës, po është një armik po kaq i egër ndaj qenjes shqiptare. Po bën spastrimin etnik të Shqipërisë, po absolutisht për ata që lexojnë, po zbaton pik për pik pothuaj platformën e Vasov Çubrilloviçit ndaj shqiptarëve. Dhe shqiptarët s'po ikin, se janë njërës pa ndjeja vetare, s'po ikin, po ikin vetëm se një shpres vrasës, po uvresh shpresen dhe po i poshtron çdo ditë ata. Zoti Berisha, faleminderit që na pritet në zërin tuaj. Ju lutem, ishte kënaqësi për mua.